Ne kemi qenë pranishëm në Venecia, në Bienalen e Venecias, po ashtu edhe tek Salloni i Librit në Torino. Cilat kanë qenë ato emocionet apo detajet kur shkoni jashtë dhe përfaqësoni artin dhe kulturën shqiptare? Bashkë me artistët kuptohet. Është vërtet, e di që ka një lloj peshe tjetër kur je në krye të një delegacioni qeveritar. Pra është ndryshe kur shkon pjesë e një grupi takimesh, konferencash, edhe është një ndjesi tjetër kur mban përgjegjësinë mbi supe që të jesh ai që përfaqëson shtetin shqiptar dhe zgjodhëm që të shkonim jo vetëm si një tregimi njëri tjetrit se ku kemi arritur ne me librin, fakti që Salloni na përzgjodhi si vend nderi, i ftuar i nderit për atë edicion, ishte patjetër një mirënjohje që nuk ishte nevojë për shumë komunikime më pas me ndërkombëtarët, por mendoj që ishte nevojshme që ne t'ja bënim këtë pyetje për gjë një tjetër për të kujtuar pak se çfarë kishim bërë. Mbetemi tek libri, ka pasur debate të shumta në fakt. Letërsia, libri, autorët, shkrimtarët, poeti laureat, ka qenë një debat shumë i rëndësishëm për gjatë këtij viti. 82% e shqiptarëve lexonin sipas një sondazhi. Për mua pak i besueshëm. Mendoni se kemi bërë gjëra të mira për librin? Mendoni se lexohet po aq shumë sa nxjerr ky sondazh? Mendoni se do të duhet të kemi politika të tjera të cilat afrojnë të paktën fëmijët dhe të rinë tek libri? Nuk do ndalesha thjesht ke sondazhe, do ndalesha në ato që ne bëjmë në punën e përditshme dhe në kontaktet që kemi. Mendoj që ndër punët e mira që kemi bërë për librin këtë vit, lidhet edhe me rikthimin e hapësirës së munguar të ajo që tashmë quaj vetëm aneksi bibliotekës, pra një magazin libri që sot është qendra Sotir Kolea. Ato fonde që kishin ngelur të rezervuar tashmë jo për konceptet politike, por për pamundësi e aksesimit dhe kemi bërë duke pasur piksunim që të rinjt të jenë ata të cilët do t'i afrohen edhe më shumë kësaj hapësire. Në vëre më shumë në rrethe që kanë ndoshta edhe më shumë etje dhe qëndrojnë, më ka bërë shumë përshtypje në Lezhë, qendra komunitare në Lezhë me bibliotekë shumë të pasur, por me grupe letrare dhe me të rinj që diskutonin, debatonin, që kishin dëshirë të qëndronin me orë të tëra për të folur mbi librat që kishin lexuar dhe mënyrën se si ndanin idet, apo nismat tona për të dhuruar libra të moshuarve, por që pastaj ktheheshin në pika takimi për me të rinjt edhe për të diskutuar mbi këto libra. Mendoj që këto janë disa nga momentet që përtej numrave të sondazheve, mendoj që tek ne kanë krijuar efektin pozitiv. Sapo kaluam ndryshimet në ligjin e librit, ditën e ndjeshme në mbledhjen e qeverisë këto ndryshime morën formë dhe një nga risit për ne patjetër është jo vetëm aksesimi ku për shkak edhe të nevojave të parafrimit me legjislacionin evropian, kemi pasur shumë vëmendje për gjithë personat me aftësi kufizuar se si ata do të mund të aksesojnë ditë librit dhe kemi bërë në këto vite, ju na keni ndjekur me Bibliotekën Kombëtare jo pak nisma edhe në mënyrën e legjislacionit që është e nevojshme për të vendosur disa korniza rigjide që gjithë të duhet i respektojnë, por mbi të gjitha kemi krijuar mundësinë që një pjesë e fondit të Bibliotekës Kombëtare tashmë të fillojë dhe të shpërndahet nëpër bibliotekat e qyteteve. Besoj se 2024 do të ketë këtë si risi për librin që të fillojmë të kemi sa më shumë kontakte me bibliotekat e qyteteve, bibliotekat e shkollave ose të qendrave komunitare, biblioteka jon të fillojë edhe të ulë vëllimin e fondit, i cili është tashmë i papërballueshëm për atë hapësirë, edhe megjithëse një pjesë e mirë ka kaluar në Sotir Kolea, po asë një herë mjaftushme. Kështu që do të fillojmë tashi në përmjet librit që kemi turin tonë edhe takimet, ku pa tjetër do të marim feedbackun e sondazheve reale më pas në teritor gjatë gjithë këtyre aktiviteteve.